Dëbimi i asil kërkuesve të rreshëm shqiptar nga Gjermania ka vazhduar edhe në kohë pandemie. Si që tini, Gjermania ka herë është shëndruar në një prej vendeve më të preferuara në Evropë dhe në botë për personat që kërkojnë asil politik. Këtu e din shumë mirë dhe shqiptarët të cilët kanë kërkuar këtë lloj strehnimi politik që në vitet e 90 në kohën e masave të dhunshme serbe dhe natyrisht në kohën e luftës së Kosovës. Por aso kohë shumë prej tyre vërtet kanë marrë azil politik. Ndërsa vala tjetër e madhe e azil kërkuesve ka qenë në vitet 2015 dhe 2016 ku në Gjermani kanë vërshuar qindra mijëra shqiptar kryesisht nga Kosova dhe Shqipëria, por edhe Maqedonia e Veriut dhe vendet e tjera të cilët kanë kërkuar azil kryesisht për shkaqe ekonomike. Por, Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Malezi, Serbia, pra të gjitha vendet ku jeton një numër i madh i shqiptarëve janë shpallur në Gjermani diku para 5 vitesh si vende të sigurta të origjinës. E kjo konkretisht do të thotë se shtetasit e këtyre vendeve që vijnë në Gjermani dhe që eventualisht duan të kërkojnë azil politik, nuk kanë pothuajse kurrë shansi vërtet që të fitojnë azilin politik. Ndërkohë, Gjermania me qytetashur ka vazhduar madje edhe në kohë pandemie, pra në vitin 2020 dhe 2021, me dëbimin e personave që nuk kanë fituar të drejtën e azilit në kohë pandemie. E në mesin e personave të dëbuar ka dhe shumë shtetas shqiptar. Ministria e Brendshme e Gjermanisë, Ministria Federale, pra fjala, ka bërë të ditur sot se gjatë vitit 2021, pra gjatë vitit të kaluar, janë dëbuar nga vendi 11.982 persona që kanë kërkuar dhe nuk kanë fituar azil politik. Kjo është më pak se gjatë vitit 2020, kur janë dëbuar rreth 10.800 vetë, por nuk duhet harruar se gjatë vitit 2020 ka qenë mbyllur pothuajse i gjithë trafiku ndërkombëtar ajror për shkak të kufizimeve të pandemisë korona. Kuptohet, por është më pak se sa në vitin 2019 dhe në veçanti më pak se në vitin 2018. Sa për krahasim, në vitin 2019, Gjermania ka dëbuar nga vendi 22.100 persona, e çështja e azil kërkuesve të refuzuar është për Gjermaninë vërtet një problem shumë i madh, sepse nëse shikojmë vetëm shifrat e vitit 2018, në Gjermani ka pasur plot 411.000 azil kërkues, të cilët kanë marrë ndihmë nga shteti. E nëse shikojmë vitin 2015, pra vitin e valës së madhe të azil kërkuesve, në Gjermani ka pasur plot 975.000 persona që kanë kërkuar azil dhe që kanë jetuar pak a shumë në kurrizin e shtetit pra nga ndihmat sociale. Por të kthehemi tek realiteti, pra tek të dhënat e fundit, në vitin 2021 janë dëbuar pra diku rreth 12.000 persona, e Shqipëria ka qenë në vendin e dytë, miqtë të dashur, për nga numri i personave të dëbuar menjëherë pas Gjeorgjisë. Në Gjeorgji janë dëbuar 1.116 vjet, ndërsa në Shqipëri janë dëbuar gjatë vitit të kaluar 908 persona që kanë kërkuar dhe nuk kanë fituar azil politik. Dëbime të shumta ka pasur edhe në Kosovë dhe Turqi, këto dy vende pra llogaritën ndiku me 400 persona, e me njëherë pas tyre vjen Serbia, ku pra jeton një numër i konsideruar i shqiptarëve. Pastaj renditen Pakistani, Moldavia dhe Romania, por numri më i madh i azil kërkuesve mbi gjithatë vjen nga vendet e tjera, pra si Siria, Afganistani dhe vendet e tjera të përfshira nga kriza apo dhe nga luftat të ndryshme. Ekspertët paralelojnë se Gjermania sërish mund të përfshihet nga një valë re e refugjatëve nga Evropa kësaj radhe, nëse shpërthen eventualisht ndonjë konflikt i hapur i armatosur mes Rusisë dhe Ukrainës. Si të qoftë, në marrëveshjen e koalicionit të qeverisë së re, e cila përbëhet nga tri parti politike, ju kam njoftuar disa herë, por po e them, socialdemokratët, ekologjistët dhe liberalët, pra në programin e tyre qeverisës thuhet se Gjermania do të vazhdoj me kthimin në vendlindje të personave të cilët nuk kanë fituar azilin politik. Në program thuhet shumë qartë. Ne do të fillojmë një ofensiv të kthimeve për të zbatuar me konsekuencë largimin nga Gjermania, veçanërisht dëbimin e kriminelëve dhe personave të rrezikshëm. Qeveria e re do të nënshkruaj edhe marrëveshje me vendet prej nga vjen numri më i madh i azil kërkuesve në mënyrë që të mund të kthej ata, pra që të riadresoj atje
apo dhe ti do bëj edhe me dhunë, nëse është e nevojshme, pra persona që nuk kanë të drejtë azile dhe nuk e kanë fituar të drejtë. Por siç e thash edhe më lart, në vendet e Ballkanit Perëndimor janë nënshkruar ka herë marrëveshje të tilla dhe ndërkohë në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni të Veriut dhe Malë të Zi e Serbi janë riadresuar shumë persona ndërta, pra edhe shumë shqiptarë që nuk kanë fituar azilin e që kanë ardhur në valen e madhe të viteve 2015 dhe 2016 për shkak se nuk i kanë plotësuar kushtet për azil politik. Gjermania nuk i njeh as shkaqet ekonomike si argument për azil politik, po e them për ata që eventualisht mendojnë për këtë gjë. Ky ka qenë pra edhe një prej shkaqeve, por po them një prej shkaqeve dhe jo shkaku i vetëm, pse Gjermania në vitin 2016 e ka miratuar edhe të ashtu quajturën rregulloria për Ballkanin Perëndimor, pra për fuqi punëtore nga Ballkani Perëndimor, e cila parashikon ardhjen në Gjermani të rreth 25.000 punonjësve të pakualifikuar nga Shqipëria, nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Serbia dhe Bosnia e Hercegovina, pra nga të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Kjo rregullore ka hyrë në fuqi, ju kam mjaftuar disa herë, por po e them, në vitin 2016, është vazhduar në vitin 2020 dhe do të jetë në fuqi deri në vitin 2023. Po, interesimi për vende pune sipas kësaj rregullore është vërtet jashtëzakonisht i madh. Vetëm në Kosovë për shembull, në muajin dhjetor dhe në janar janë regjistruar për një termin për vizë pune sipas rregullores për Ballkanin Perëndimor për fuqi të pakualifikuar punëtore, pra për persona të tillë, mbi 105.000 persona. Ndërkohë që për Kosovën sipas kësaj rregullore, pra po e them, parashikohen në vit diku rreth 5500 viza pune, që do të thotë se në muaj ndahen diku rreth 460 termine. Ndryshe, regjistrimi në muajin shkurt, miq të dashur, për termine për muajin mars, është fjala, pra, do të vazhdojë deri me datën 15 shkurt, ndërsa terminet jepen me short, por me këto gjëra unë ju kam ftuar gjërsisht disa herë në kanalet e mia në YouTube, Facebook dhe Instagram, nëse keni nevojë mund të shikoni prapë këto video. E ju nëse doni pra mund të abonohoni edhe në këto kanale dhe t'i shpërndani këto informacione sepse tek e fundit mund të jenë me rëndësi jo vetëm për ju por edhe për të tjerë, të miqtë tuaj, familjarët e tjerë. E kësaj radhe mund të jenë me rëndësi pra kur jemi te azil kërkuesit, në veçanti për ata të cilët eventualisht mendoj të vinë në Gjermani dhe të kërkojnë azil politik. E këtu më duhet të them pra edhe njëherë se shancat për azil politik në Gjermani për personat që vinë nga Shqipëria, nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, të cilat janë shpallur para më shumë se 5 vitesh vende të sigurta të origjinës, shansat janë pra të barabarta gati me zero. Ndërkohë që siç që njoftova pak më lart, po vazhdon edhe kthimi vullnetar apo madje edhe dëbimi me dhunë i azil kërkuesve, të cilët nuk e kanë fituar këtë të drejtë e shtetasit shqiptar kanë qenë pra në vendin e dytë për nga numri i personave të dëbuar, me njëherë pas shtetasve të Gjeorgjisë. Ishin pra këto të gjitha informacionet që kam përgatitur për këtë video, mirë pafshim së shpejti me informacionet e tjera, herën tjetër besoj se do të flasim edhe për patentat e shoferve, sepse po presim me padurim vendimin për njohjen e këtyre patentave, pra është fjala për patentat e shtetasve të Kosovës dhe shtetasve të Shqipërisë. Faleminderit që jeni me mua dhe mirë pafshim së shpejti.